Barcaletat vazhdojnë. Mirë se u rikthyem me pjesën e dytë të videos. Pritni çfarë vjen tani, sepse tani fillon Barcaleta numër 11. Ishin shqiptari, greku dhe italiani, 3 emigrantë që punonin në ndërtim. Një ditë, gjatë pushimit të drekës, të ulur në skel mbi 100 kate lartësi, hapin bukët. Italiani sheh që gruaja i kishte futur sërish makarona. Nëse ma fut prap makarona nesër, do hidhem. Greku sheh sufllaqe dhe thot, nëse shoh prap sufllaqe, hidhem edhe unë. Shqiptari i bashkohet, nëse edhe unë kam të njëjtin ushim nesër sporima, të nesërmen, ora e drekës. Italiani hap bukën makarona. Hidhe. Greku, sufllaqe. Hidhe. Shqiptari, po ajo buka e zakonshme. Hidhet edhe ai. Në varrim, gratë qajnë. Gruaja e italianit. Pse nuk më the të ta ndëroja ushimin? Gruaja e grekut. Po të më kishe treguar, do e kisha ndëruar. Ndërsa gruaja e shqiptarit, me slotësh thot, po ti, mor burr, përderisa e bëje bukën vet. Pse nuk e ndërove? Barcaleta 12. Pas sherit me bukët dhe ndërtimin, tani ndalemi pak për të ngrënë. Por si gjithmonë, shqiptari ka një zgjidhje. Ishin një shqiptar, një italian dhe një grek, 3 refugjat në Amerikë, që nuk kishin gjetur ende punë. Prej ditësh pa ngrënë, i zë uria keq. Shqiptari u thot, nëse doni të hani, më ndiqni dhe bëni çfarë t'ju them. Të uritur, italiani dhe greku pranojnë. Hynë në një restorant të mirë dhe ulen në tavolina të ndryshme, afër njëri tjetrit. Pasi han për bukuri, vjen kamarieri te greku. Ju lutem, duhet të paguani. Greku, unë pagova. S'keni paguar, i thot kamarieri. Pyete atë zotërinë atje. Dhe tregon nga italiani. Kamarieri shkon te italiani. Zoteri, e dini nëse pagoi ky zotëria? Italiani. Po. Ai pagoi, pasi pagova unë. Kamarieri. As ju nuk keni paguar ende. Italiani i hutuar. Si nuk kam paguar? Po pyete atë zotërinë atje. Dhe tregon nga shqiptari. Kamarieri afrohet e shqiptari dhe e pyet. Më falni zoteri, i pat këta 2 zotërinja paguan. Shqiptari, me qetësi totale. Po që më duhet mua çfarë bën ata? Mua më sill kusurin se do iki. Barcaleta 13. Kush s'ka lek, s'ka frik. Kur shqiptari del jashtë shtetit, nuk ka nevojë për para, mjafton guximi. Shiko çfarë ndodh kur pi në lokalin e mafies ruse. Ishin një shqiptar, një amerikan dhe një italian. Shkuan në Rusi dhe hynë për të pirë në një lokal super luksoz. Pa e ditur, lokali ishte në pronësi të kapos së mafies ruse. Amerikani porosit i pari. Më sill një ark me uiski. Pasi pin, i thot kamarierit. Nuk kam lek të paguaj. Kamarieri i thot. Fol me shefin. Është 2 tavolina më tutje. Amerikani shkon, i vendos dorën mbi tavolinë dhe thot. Prit ma dorën, s'kam lek. Mafiozi e sheh dhe i thot. Spritet dora për një ark uiski, këtë herë ta fal. Italiani i porosit. Më sill një ark me Amaro Montenegro. Pasi e pin, i vendos këmbët mbi tavolinën e shefit. Prit ma këmbën, nuk kam lek. Mafiozi. Edhe këmba spritet për një ark, edhe ty ta fal. Vjen radha e shqiptarit. Më sill një ark me raki. E pin si burrat. Pastaj shqiptari shkon. Zbërthen pantallonat dhe i vendos mikun mbi tavolinë. Mafiozi i shtangur. As për një ark raki, nuk ja vlen ta presësh atë. Shqiptari i qet i thot. Kush të tha që do ma presësh? Mere në goj, se s'kam ndërmend me pagu. Barcaleta 14. Jam rëzuar, o prift. Kur prifti e kupton gabim rrëfimin e grave, gjërat dalin jashtë kontrollit. Deri edhe kryetari i bashkisë përfshihet. Në një qytet, prifti i kishës kishte një kod sekret me gratë që rrëfeheshin. Kur kishin tradhtuar burrin, ato nuk thoshin të vërtetën. Thoshin vetëm, jam rëzuar. Kështu funksiononte për vite. Por një ditë, prifti vdes dhe zëvendësohet nga një prift i ri nga një qytet tjetër. Fillojnë gratë të vinë për rrëfim, njëra pas tjetrës. Jam rëzuar. Edhe unë jam rëzuar. U rëzova 2 herë këtë javë. Prifti i ri habitet dhe shkon tek kryetari i komunës. Duhet të bëjmë diçka. Rrugët janë shumë të rrezikshme. Pothuajse çdo grua që vjen thot se është rëzuar. Kryetari e kuptoi për çfarë bëhej fjalë dhe filloi të qeshme të madhe. Prifti i mërzitur i thot: "Qeshni ju qeshni,
po edhe gruaja juaj është rëzuar 3 herë këtë javë. Një ditë, 3 shoqe po bisedonin së bashku. Njëra prej tyre thot: kam dëgjuar që më 13 shtator, bora do të jetë deri në fyt. Shoqja tjetër i thot: po lëri ato llafe. Sapo dëgjova në lajme që më 13 shtator do të jetë 40 gradë Celsius. E treta i dëgjon të dyja dhe thot e tronditur: po kush do ta pastroj gjitha të borë në 40 gradë. Barcaleta 16, peshkimi i dyshimt. Kur dyshimi për gruan të prish edhe qetësinë në liçen, 3 shok dolën për të gjuajtur peshk. Gjatë peshkimit, njëri prej tyre tha me shaka: mirë ne që po gjuajmë peshk, po gratë tona çfarë po bëjnë tani? Tjetri ja kthen: o do jenë duke gatuar, ose duke na tradhtuar. I treti mblodhi veglat dhe u ngrit menjëherë për të ikur. Këta të dy të habitur e pyesin: po ti, çfarë pate? Ai u përgjigj: gruaja ime s'di të gatuaj. Barcaleta 17, fsheh rakin. Jo, fsheh mishin. Jo të gjithë janë të shqetësuar për të njëjtën gjë. 2 shok ishin para derës së dyqanit të tyre, duke ngrënë mish të pjekur dhe duke pirë raki. Papritur, njëri prej tyre sheh hoxhën që po afrohet me nxitim. Në panik, ai fsheh shishën e rakis. Shoku tjetër e sheh dhe e pyet: çfarë po bën more? Pse fsheh rakin? Ai ja kthen: po vjen hoxha, ore. Shoku tun kokën: o budalla, fsheh mishin. Hoxha nuk e pi rakin, por mishin nuk e fal. Barcaleta 18, plaku dhe vizita në shtëpinë publike. Kur djemt duan ta gëzojnë babën, por ai del më i sinqert se ç'duhet. Një plak kishte shkuar në Itali, tek djemt e tij. Pas disa ditësh, plaku filloi të mërzitej për plakën e tij. Djemt, për ta çlodhur, vendosën ta çonin për një natë në një shtëpi publike. Pas disa orësh, plaku doli nga aty. Djemt të gjithë kureshtar: he bab, si ja kalove? Plaku u përgjigj dhe tun kokën dhe thot: lëre, nëna juaj e pas ka pasur gojën vetëm për bukë. Ishte Lepuri dhe Arusha. Lepuri shkonte çdo ditë shtëpia e Arushës dhe çdo ditë gjente këlyshët e saj. Sa herë që shkonte u thoshte të vegjelve: thuaj mamit që ka ardhur Lepuri për t'i bërë atë punë, por s'po e gjej. Një ditë Arusha bën sikur kishte dalë. Lepuri shkon përsëri. Ku është mami? I pyet ai. Ka dalë, i thon këlysh. Në rregull, kur të vi i thoni që ka ardhur Lepuri për t'i bërë atë punë. Në atë moment, Arusha del papritur për të kapur Lepurin. Lepuri vrapon, Arusha vrapon pas tij. Lepuri vrapon, Arusha vrapon. Në një moment Arusha pengohet dhe bllokohet. Lepuri përfiton nga rasti i afrohet dhe ja bën atë punë Arushës. Pasi mbaron i thot te prura këtu, se nuk doja ta bëja në sy të fëmijëve. Një gruaj afrohet një burri në tren dhe i përshpërit në vesh: nëse më jep 100 euro do të ta tregoj. Burri nuk duron dhe rreh keq duke e çuar çështjen në gjykat. Gjyqtari e pyet për arsyen e dhunës dhe ai shpjegon: zoti gjykatës, un jam mjek ginekolog, po kthehesha nga puna pasi bëra një shërbim 24 orësh. Sapo dorëzova detyrën, më thiri kolegu dhe më kërkoi t'i mbuloja edhe turnin e tij. Përfundimisht punova 48 orë rresht, duke parë lloj-lloj femrash. Dhe kur kjo zonja më afrohet dhe më kërkon 100 euro që t'ia shihja, atëherë nuk durova më.